cilin qytet je ti? Në Lezhë. Në Lezhë. Okej, çfarë pune bëni ju? Unë punoj mësuse. Mësuse, ku? Në Spiten. Ah, okej. Do të të duhej dhe një rrogë tjetër? Oh, sa me gëzim e pres. Lëre. Rroga Telebingo në Lezhë. Rroga Telebingo në Lezhë. Ta gëzosh, ta gëzosh, ta gëzosh. Faleminderit, faleminderit shumë, faleminderit. Po prit se nuk janë 12 muaj, edhe muaji 13. Ke dhe 50.000 lekë të tjera. Faleminderit. Atëherë, ke dhe një dhuratë. Tre bit, tre bit, tre bit, e te prove sot tre bit, sa zemërgjerë dhe sa i mirë që je. Në fakt, jemi tek më i miri dhe ai të ka dhuruar. Në mos gaboj, ishte një tablet A7, fantastike, ta gëzosh. Atëherë, jemi Rroga Telebingo në Lezhë, 12, 13 muaj dhe një tablet. Ta gëzosh.